Se erdhen mesin ton Ramazani plot mëshirë Me iftare me sifir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Si gjithmonë falënderimet janë për të madhin Zot Gjelle Sha'nuhu. Salavatet, selamet janë për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata dhe mbi ne të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të ndershëm besimtarë, në këtë ligjërat të paragjumons këtu në xhamin e Sinan Pashës në Prizren, do të flasim rreth një tematike që mendoj se është pjesë e pandashme e realitetit në të cilën jetojmë. Bëhet fjalë për çështjen, për temën si mbijeton feja islame në Prizren në Kosovë. Si ekziston, si mbijeton bashkësia islame në Prizren, po dhe në Kosovë në përgjithësi. Dhe në kuadër të kësaj teme, të cilën do të mundohemi pak a shumë ta ndajmë bashkarisht, do ta kem për referencë një ajet të të madhit Zot Gjelle Sha'nuhu, ku Allahu i lavdron ata musliman të cilët nuk i pengon asgjë për me përmend Zotin Gjelle Sha'nuhu. Dhe i madhi Zot në Kur'an në kapitullin Nur, ajeti 37, thotë: Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Në këta jetë, Allahu Gjelle Sha'nuhu po i lavdron besimtarët e sinqertë, të cilët po i quhen me emërtimin e rijal, burra. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ata, thot Allahu, janë burra të cilët nuk i shmang, nuk i pengon asnjë interes i dunjas për me përmend Zotin Gjelle Sha'nuhu. An dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati. E falin namazin dhe japin zakatin. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, sepse e kanë frikë Allahun Gjelle Sha'nuhu, i friksohen një ditë, ditës së gjykimit, atë ditë tataqallabu alqulub wal absar, kur do të ngrihen, do të shtangiten edhe zemrat edhe shikimet. Këta janë ata burra që Allahu i ka cilësuar në Kur'an si njerëz që jetojnë me Allahun në jetën e përditshme. Por ajo që është me rëndësi edhe do të jetë dert joni i përbashkët. A ju ka shkuar ndërmend ndonjëherë me pyet vetveten, mos flasim për me pyet të tjerë, me pyet vetveten edhe me i thonë: a thu si funksionon, si mbjeton bashkësia islame në Prizren, si mbjeton feja në Prizren, si mbjeton feja në Kosovë, si mbjetojnë vlerat fetare në këtë shoqëri. Unë di se ndonjëherë nuk na bie ndërmend të mendojmë kësaj, por është e nevojshme që ta parashtrojmë këtë çështje. Se shumë kush i mendon që feja islame, bashkësia islame ka mbështetje shtetërore nga aspekti financiar. Duhet ta dim një herë mirë
Bashkësia Islame si institucion nuk përfiton asnjë cent nga buxheti shtetëror. Asnjë cent nuk ndahet për funksionimin e Bashkisë Islame të Kosovës, po në të veçantë të Bashkisë Islame, po flas këtu për në prezent. Të gjitha mënyrat se si funksionon Bashkia Islame, si mbjetën feja këtu, kretë janë të natyrës së ndihmave, të natyrës së bamirësive që besimtarët tashmë kanë pjesë të pandashme të mentalitetit të tyre besimor qytetarë. Është përkeqar dhe sinqerisht thënë që një bashkësi fetare, në këtë rast siç është Bashkia Islame, të mos përkrahet në asnjë formë për të mbijetuar. Pse po them Bashkia Islame? Po përmendi se të gjitha bashkitë të tjera fetare që janë në Kosovë kanë përfitime prej qendrave të tyre jashtë Kosovës. Kanë përfitime prej qendrave të tyre jashtë Kosovës. Dhe kjo është çështje e ditur. Bashkësia Islame është e vetmja bashkësi fetare në vend, në Kosovë, që është prodhim vendor, edhe ka do që i sillemi e ka do që i dalmi, ajo fund e krye nis dhe mbaron këtu në Kosovë. Asnjë burim nuk e ka prej jashtë të mbjetesës. Të vetmin burim, të vetmin formë të ekzistencës e ka dertin me xhamatin e vet. Në këtë mënyrë Bashkia Islame ka ndërshekuj ka mbjetue, po në mënyrë të veçantë Bashkia Islame prej vitit 1912 e këndej në këtë formë është varë direkt për ndihmave të xhamatit. Përsëri po them, ne si shoqëri duhet qasjen tonë në përgjithësi ta ndrojmë ndaj çdo gjëje që ka vlerë në këtë shoqëri. Ndaj çdo gjëje që ka vlerë në këtë shoqëri. Nëse feja është vlerë në shoqëri, atë çka duhet bëjmë me vlerat? A duhet t'i hudhim poshtë, t'i evitojmë, t'i largojmë, t'i shkatrojmë, apo duhet t'i kultivojmë ato? Natyrisht që vlerat duhet t'i kultivojmë. Sot në Kosovë, prej buxhetit shtetit, ndahet për lloj veprimtarish të ndryshme, e të cilat ndoshta shumë pak kanë bëjnë me vlerat tradicionale të vendit. Por ndahen buxhet, sponsorizohen fushata të ndryshme sensibilizuese prej buxhetit shtetit, prej investimeve të ndryshme, me i analizu si mirë, ndoshta edhe nuk na dalin si vlera. Po kur është pyetjet e feja islame, te Bashkia Islame, çështja ndryshon. Në këtë mosndarje të buxhetit për bashkitë fetare, e vetmja që lëndohet është Bashkia Islame. Sepse nuk ka të ardhurat të tjera nga jashtë. Të ardhurat i kanë nga brenda. E gjesa është kështu, ne si shoqëri duhet vetësohemi. Sikur që po dim ta ngrisim shqetësimin për shumë çështje të tjera në nivel Kosovës, për shumë preokupime të tjera që ne na brengosin, duhet ta ngrenim si shqetësim pse për Bashkinë Islame, pse për bashkitë fetare nuk ndahet prej buxhetit shtetit për funksionimin e tyre. Nëse po konsiderojmë si vlerë, nëse konsiderojmë si pjesë të pandashme të identitetit tonë, fen, këtë rast fen islame, atë çka duhet bëjmë ne? A duhet ta shkatrojmë një pjesë të identitetit? A duhet që ne të sillemi me një qasje që në mënyrë graduale shkon duke e marginalizu rolin e fesë në edukimin qytetar? Absolutisht. Unë e di që të gjithë ne e kemi një autostradë përbashkët. Të gjithë ne mendojmë se roli i fesë islame në Kosovë
në vetëdijsimin dhe qytetarinë e përgjithshme të qytetarëve të Kosovës është i pazavendësueshëm. Është rol edukativ. Është rol edukativ. Edukon individin, e vetëdijson individin për sjelljen e tij në shoqëri, për largim nga të gjitha mënyrat, qofshin ato të natyrës së formimit të personalitetit, qoftë ato të natyrës së veprimeve praktike. Ja mundson individit që të brumoset si duhet. Nuk do të flasim për këtë aspekt që është tematik në veti, edhe është lëmi në veti, po flasim konkretisht si mbjeton feja islame në Kosovë, si mbjeton feja islame në prezent. Vëllezër të dashur, unë doja përmendi 4 forma janë që funksionon feja islame, të cilën e kemi emanet për të madhit Zot, mu kujdes, mos ja lëni vetëm hoxhallarëve. Hoxhallarët janë udhëzues, janë edukues, janë qartësues, sqarues të problematikave të cilat na preokupojnë. Hoxhallarët nuk janë garanci me çdo kusht për ruajtjen e islamit në të troje. Garantues jemi na vetë të gjithë, se cili prej nesh kemi përgjegjësi, në formën dhe mënyrën e tij dhe të mundësive që ai i posedon. Janë 4 forma që mbjeton feja islame në Kosovë. E të gjitha kanë një adresën e ndihmës. Ju e dini se secili besimtar, secili antar i bashkësisë islame është i obliguar të paguajë antarësinë. Është i obliguar të paguajë antarësinë vjetore. Për shembull, tek ne në Prizren antarësia vjetore është 3 euro për person, që i bie 25 cent në muaj për person. 3 euro për person në nivel të vitit. A dini që këtë antarësi që është kontributi minimal për mbjetesën e bashkisë islame, edhe në këto hezitem me të madhe, edhe më thonë që sa shkon shifra, sa shkon përqindja pagesës, do të befasoni. Edhe këto e hezitojnë. A është forma direkte, gjersa na mungon një buxhet zyrtar, oficial, prej buxhetit Kosovës, prej shtetit, që do duhet të ndahej për funksionimin e bashkive fetare në këtë rast bashkisë islame, na mungon. Edhe në anën tjetër, ne si besimtar, që të gjithë ja kemi dhënë besën të madhit Zot, nuk e paguajmë antarësinë. O vëllezër, ç'është duhet të funksionojë feja në Kosovë? Ç'është duhet të mbjetoj feja në Kosovë? Po them të mbjetoj si shpesh, po përsëri si shpesh mbjetoj. Nuk bëhet fjalë për funksionim normal, bëhet fjalë për mbjetesë. Gjithkush që varet prej ndihmave vullnetare, gjithkush që varet prej ndihmave vullnetare, ajo është e mbjetuar, nuk është e funksionuar normalisht. Se funksionim normal i bjerë kër e ki një buxhet të garantuar, edhe e disponojsh me menaxhosh me atë buxhet në ato segmentet që të gjithë i kthehen këtij populli. Të gjithë i kthehen këtij populli. Pse shteti, nëse din shteti të ndaj subvencione, ndanë subvencione për buxhetit Kosovës për komunitetet caktuara, për gjinin caktuara, a nuk është e ndershme ndanë subvencione edhe për bashkinë fetare islame? Natyrisht është e ndershme. Është obligative. A di si i bie kjo? A dini çush i bjerë? Kjo i bjerë ti bashkësi islame, ty që nuk po të ndajmë asnjë subvencion e asnjë buxhet. Në pas mundësi me mbjetu në këtë vend, mbjeto. Mës pas mundësi shuju se s'pëna intereson. Unë nuk e di që është më me definu në ryshe këtë punë. Po të mundësi me mbjetue, gjinë në dyqysh. Pas të mundësi, nuk kemi që ka me të bonë, s'pëna du është neve. O vlezër, 97%, mbi 97% jemi musliman këtë vend.
Na ndajmë prej kuletës familjare për me ndërtu këtë vend, për me ndërtu këtë shtet, edhe duhet ta bëjmë gjë të tillë. Po duhet ta bëjmë këtë gjë të tillë edhe për Bashkinë Islame. Sepse ju e dini sa ka rol feja islame në mentalitetin tonë, në edukimin tonë. Po nuk mund ndodh me u zhvillu një dasëm, një vdekje, një gzim, një hidrim, një ushqim, një sjellje, një aso, pa pas elementet e fesë islame. Është pjesë e brumosur në identitetin e përgjithshëm tonin. Kjo I bjerë për një vlerë që është dominante dhe kategorike në këtë shoqëri, ne dëshirojmë ta lëmë anash. Nuk shteti nuk jep subvencione, nuk ndon buxhet, edhe sikur me gjuhën e heshtjes, po I thot Bashkisë Islame, po patë mundësi me mbijetue, vallahi ani mirë bash, po s'patë mundësi, Zoti ta pafçarën se nuk kemi nevojë për ty. Qasja jonë qytetarë duhet ndrojnë këtë çështje një herë për gjithmonë. Shqyqyr Zotit, që Allahu I ka qujt në Kur'an, edhe jemi duke komentu këtë ajet Kur'anit. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bej'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa itaiz zakah. Ata janë burra që ta musliman, këta musliman që po e mbajnë gjallë Bashkinë Islame, këta janë burra, Allahu po thënë Kur'an, rijalun, janë burra që nuk mund t'i pengoj asë një interes I dunjas me përmend me të madhin Zot, me fal namazin edhe me dhonë zeqatin. Asë një interes I dunjas nuk mundet me në luhat, nuk mundet me në lëkund, nuk mundet me në deviju në ato që është e jona, si që është në këtë rast Bashkia Islame, si që është feja. Nuk mundet, asë kush nuk mundet. Pa Allahu ka përmend shumë interesant, qëllimisht e kumë zjedhë këta jetë. E ka përmend e falin namazin edhe japin zeqatin. E pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë es-salatu imadud din waz-zakatu qantaratul islam. Namazi është shtyllë e fesë. E zeqati është urë mbi të cilën mbahet Islami. Zeqati është urë e Islamit. Mbi urë, çka hypin? Çfarë roli ka ura? Pse ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasallam kantara, urë. Se bart diçka. Nëse kemi një lumë, e kemi urën e gurit të në prezent, aty në bart neve në bart e ura. Është vendos në shërbim tonin. Pejgamberi alayhis salatu wasallam e ka thënë urë. Se kjo urë në shërbim tonin, ky zeqat në shërbim tonin, ky zeqat kanë e mban Islamin. E mban Islamin. Qaj 3 euro që është antarësi dhe obligative për me paguen ndaj Bashkisë Islame me mbijetuar, aja është një lloj sadaka në kuadrë të zeqatit, kuadrë të ndihmave janë pjesë edhe sadakaja. Ne japim sadaka duke e ndihmu Bashkinë Islame, në fakt kemi dhënë një sadaka, e thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, sadakaja tutfil khataja, I fshin ato gjunahet e paqëllim të vetëdijshme, po të paqëllim të atonat, sikur se uji që e shim zjarrin. Plus asoj ndihmojmë me mbjetu Bashkia Islame, me mbjetu vlera jonë, institucioni jonë. Me 3 euro, 25 cent I bjen muaj me pagu për person. Vëllezër veç fikson e drejtë. 25 cent I bjen në muaj për person. 3 euro është në vetë. Edhe këtë 3 euro, një pjesë e madhe, pjesa dërmuese e popullatës nuk po pagujnë. A dini çka do të thotë? Kjo do të thotë baras me ato që ne nuk jemi razi për funksionimin e Bashkisë Islame dhe mbjetesën e saj.
Asnjëherë nuk po ndalemi me logjiku këto gjona. Llogaritë tjetër të kundërtën. Po të mos pagurin edhe që ta burrat mëdhenj që Allahu po i thot në Kur'an rijalun la tulhihim tijaratun. Po mos pagurin edhe që ta burrat mëdhenj, çet antarësi, çet sadaka, çet zekat për bashkinë islame. Atë bashkia islame duhet shymët. Duhet shuhet. E nëse shuhet bashkia islame, çka ndodh? Nuk prodhojmë hoxhallar, nuk prodhojmë ligjërues fetar, nuk prodhojmë edukator, kreta pasojat të janë në shoqëri, edhe mallkimi i madh i Zotit do të jetë mbi të gjithë ne. Mbi të gjithë ne. Sot në Prizren 37 imam në Prizren sot janë rezultati i medreses Alauddin të Prizrenit. 37 imam që janë në përgjamia të qytetit dhe fshatrave të komunës Prizrenit. 37. Po të mos ishte medreseja, po të mos ishte mbi gjitha medreseja Alauddin Prishtinë, e cila ka fillu që në fillim që në vitin 1951 këndej, po të mos ishte medreseja në Prizren, po të mos ishte medreseja në Gjilan, paralelit të medresesë Alauddin të Prishtinës, po të mos ishte fakulteti studimeve islame i Prishtinës. O vëllezër, ku do të marrim ligjërues për këtë vend, për këtë xhami, për këtë millet, për këtë popull? Ku do të marrim hoxhallar? 37 imam që me emër dhe mbi emër që thuaj se të gjithë janë në fakultet. Janë gjenerat, janë prodhim, janë rezultat i këtyne burrave të mëdhej që Allahu po i thotë në Kur'an rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Janë burra që nuk mund t'i lëhat asnjë interes i dunjans për me përmend Allahun, me fal namazin, me dhënë zakatin. Janë rezultat i ndihmës së këtij populli. Edhe të mirat që ky popull me një 3 euro antarësi, me një zakatul fitr, me një zakat, me një sadakat tjetër, një ndihmes që po jep ndaj bashkisë islame, ka mundësu me prodhu gjenerata edhe të mirë e të mjarë. Se cilin nga ne, fëmijët ton, edhe fëmiju jem, është pjesë që dukohet për një brezi kësaj medreseje. Ju e dini ma mirë edhe fëmijët e ju. Edhe hajde burra, nëse nuk na është vlerë kjo punë, po mlidhemi të gjithë bashkarisht edhe po i themi islamet edhe bashkisë islame, nuk po na duhesh edhe pjavojmë një pikë të madhe. Një gjatë ta keni të sigur, edhe diniteti i imamve nuk e kanë një rrogë, një pagë mujore të garantune. A dini, në qytetin e Prizrenit diçka gjendja është pak ma mirë, nuk është mirë, është pak ma mirë. A dini çfarë gjendja është, sidomos në përfshatra edhe në nivel të Kosovës, po është mizerje. Një edukator i popullit, një udhëzues i xhamatit, një njeri me vlerat më të larta qytetare, njerëzore, shkencore, profesionale në shoqërinë tonë, në përkombët, linjët konsiderohet si pa vlerë, vetëm ta sigurojë ekzistencën. Duhet me prit xhamatin deri ta paguajë një antarësi, herë pagun, herë se pagun. Në format më të ndryshme që na të gjithë dimë se të gjithë jemi në këtë vend, këtë po i shohim. O vëllezër, pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka thënë një hadith të madh. Mathalul ulama'i fil ardi ka mathalin nujumi fis samai. Roli i hoxhallarëve, i ulemave në këtë vend është sikur roli i yjeve në qiell. Sikur roli i yjeve në qiell me të cilët udhëzohemi fi dhulumatil barri wal bahri, në errësijat e tokës edhe të detit. Nëse ylli, thot pejgamberi alayhis salam, nëse ylli pak shtëmongot në vranësira apo diçka, çka bëhet? Mbesim terr të vetëm pa orientim. Kështu pejgamberi alayhis salam e ka cilësuar, ka vlerësuar rolin e ulemave. Nuk do të mund t'ja dim rolin e ulemave derisa e kemi në mesin tonë.
rolin do t'ja dim rëndësinë, peshën, verën, atëherë ku nuk do t'i kemi mesimtor, por mos ta bim këtë rregje venin. Se nuk është kollaj me jam mësyn. Nuk është kollaj me jam mësyn e rrugës së hoxhës, kur e di se nuk pret një dignitet minimal qytetar. Ku njerëzit gëzojnë me të njëjtin kualifikim, shkollimet gëzojnë benefite të ndryshme. Hoxha nuk e gëzon asnjë benefit. Si do t'ja mësojë gjenerata tjetër? Po i madhi Zot na ka dhënë garancinë se ka me rujt këtë din. Ka me rujt këtë din, me kënd ka me rujt. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Kjo është formula. Allahu thot me ata burra të cilët nuk i pengon asgjë për me përmend Allahun, e falin namazin, e japin zakatin, i friksohen ditës së mram, ditës së gjykimit, në ditë kur do të shtangen shikimet dhe zemrat tona. Këta burra janë. Aferim, falenderim për këta burra të vendit ton që ndajnë pra asoj kafshatës të pakët të buxhetit familjar edhe japin për bashkësinë islame. Aferim të njerëz të mëdhenj, i ka cicu i madhi Zot njerëz të mëdhenj. 100 herë falenderim, po ta dini një gjë. Ta dini një gjë. Kam ja lexuar një hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, që ka hadith sahih e që është betu pejgamberi alayhi salatu wasalam në 3 cilësi. Thalathatun uqsimu alayhinna wa uhaddithukum hadithan fahfadhuhu. Po ju betohem në Zot, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Po ju betohem në Allah. Po ju betohem për 3 cilësi, prandaj mbajini mend ato. Wa uhaddithukum hadithan, po ja them një gjë, mbajini mend, fahfadhuhu, mbajini mirë mend. Qale ma naqasa malu 'abdin min sadaqatin. Nuk mund të paksohet pasuria për sadakat që jep individi që jep musliman. Nuk mund të paksohet pasuria e robët për sadakat që jep muslimane. Që janë tërësi që japish është sadakat. Qatë sadakatul fitr që japish është sadakat. Qatë zekat që japish është sadakat. Qatë ndihmes që japish për ndërtimin e xhamive është sadakat. Qatë ndihmes që japish për zhvillimin e fesë islame, për zhvillimin e kulturës islame është sadakat. Mos u bëni marak. Sa t'ju bëktisë zemra, nuk ju paksohet pasuria juaj. E dyta që pejgamberi alayhi salatu wasallam betohet. Wala dhulima 'abdun madlamatan fa sabara 'alayha illa zadahu Allahu 'izza. Nuk ndodh se dikuj më bën ndonjë padrejtësi. Edhe ky duron atë padrejtësi. Të shbon padrejtësi, duron atë padrejtësi. Nuk ndodh përveç se Allahu xhalla shanuhu t'ja ngrej, t'ja shtoj krenarin. Unë e di, neve bashkësisë islame, xhamatit, bashkësisë muslimane, po i bëhet padrejtësi, asnjë subvencion shtetëror nuk i jepet. Po Allahu në xhamat është ka jashton izzetin e saj, lartësinë, krenarinë e saj jashtuar. Nuk kanë mënal, edhe do të befasohuni në para Ramazanit, hiç më larg. Vjen njëri në bashkimin islame dhe thotë du me dhënë 6 orë për xhamin. Në qytetin e Prizrenit, 6 orë je për xhamin, 20.000 euro çmimi për një orë. Edhe çuditmi, Allahu do t'ja shton krenarinë. Jemi ka durojmë për hir të proceseve të vendit. Si bashkësi islame kemi duru edhe jemi organi qendrore, kryesor, kurrizi kryesor i proceseve të vendit. Po linjët do durojmë se ky xhamat është i madh. Është ka jep bashkësi islame. Është muji i agjerimit, zakatul fitri, sadakaja. O vëllezër, e di që njerëzit ndajnë mendje, jo ati fukara, jo asaj familje, jo asaj familje. Duhet ta plotësoj nisabin. Shumë është më rëndësi se kuj po jepet zakatul fitri. Shumë është më rëndësi kuj po jepet, se mund t'ja japësh dikujt që se meriton. Shumë është problem me gjetë fukara të asaj natyre që e meriton sadakatul fitri. Bashkësia islame ekziston në bazë të këtyre ndihmave.
Nëse fillojmë të nalim, nal antarësin, nal zekatul fitrin, nal zeqatin, nal ndihmesët, vëllezër, kemi hyp në mbi një tren që nuk na çon dikun. Çdo stacion që ndalemi na del dallash. Nëse nuk e mbajmë bashkarisht, nuk kemi adresë ku ta ankohemi. Bashkarisht do ta mbajmë. Çdo ndihmës onin tonë në institucionin e Bashkisë Islame tek e fundit për ty është kabul. Kush që lejon vetit, po nisën për vetvetes. Po marr, po ku ta dërgoj sadakatul fitrin? Hajde po zgjedhin një njeri që ka pak i varfër. Po aja dish gjendjen mirë aty të varfër. Kur gjithë me telefona, kur gjithë me lukse, kur gjithë me konsumim të pijeve të ndryshme, të lukseve të ndryshme. O vëllezër, du të më konë shumë i varfër, du të më konë për me qenë haklim për sadakatul fitrin. Shumë i varfër du të me qenë. Që unë thuaj se në këtë kohën tonë, rrallë të varfër që mund të gjemë që është hakli për me rritu sadakatul fitrin. Na mund të ndihmojmë, që të ke fundit na mishin e kurbanit që ja japim edhe të afërmit, po janë ato format e solidaritetit tonë që ne ndihmojmë njërin me tjetrin. Porosia, ashtu siç ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam, porosia e të dashur të Allahut do të jetë edhe porosi për gjithë. Është edhe po përfundoj, thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, nuk ndodh ma min yawmin yusbihu al-ibad fihi illa malakan yanzilan. Nuk ndodh që ditë me ngdhinj që nuk zbesin dy meleq, e njëri thot o Allah, jepja shtoja riskin atij që po jep, e tjetri thot o Allah, mos e jep riskin atij që nuk po jep. Nuk ndodh, hadith sahih, nuk ndodh ditë lume që nuk zbesin dy meleq. E gjithë juve që jepni, gjithë juve që jeni burra të mëdhenj që i madhi Zot ju ka cilësue e na ka cilësuar gjithëve, e që e mbajmë këtë islam, këtë fe, Allahu xhalla shanu na shtoft mirësitë e tij. Fare në fund e lutim të madhin Zot që të na udhëzojnë ato që është e dobishme për veten tonë, për familjen tonë, për vendin tonë, për dunjan dhe ahiretin. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. E në shtohet dashuria, muslimanve ju që shtyra, zbuten zemrë nga mëshira.